shqiptar. E ande po u bashkuar e tërë Shqipëria etnike, pa i u bashkuar viset e shkubit kërthiz të Shqipëris, viset e kumanovës, të presheves e të bojanocit, viset e sirinicit e të zhegocit, të përgjeranit e të kaçanikut, të pëdojeves, të ushtris, të mitrovicës, të bazarit, të bihorit, të plavës, të kucis e të tivarit me Shqipërinë, e ande e pa osiguruar Shqipërin etnike dhe jo të madhe si shtonë komunistit, u lindë një rëzik i ri, një murtaj tjetër për Kosovë, dje i shqiptarizmi. Ne, burërrisht, ka 2 vjetë që me pushke në plët i presin të snimet e qëtnikve e të drajgjistëve sërbë e malazes. Ka burra që me muaj e mot nuk janë ndarë nga silahu, nga pushka për lirin e popullit ton të shumë vuajtur. Por sot, apo e oton po i kaloset një armik tjetër, komunizmi i Rusisë. Ju keni dëgjuar se një titull, një i quajtur baba i komunistëve Jugoslav, po e lyp edhe Kosovën për Jugoslavinë e dytë, komuniste në kufit e asaj të kralj Petrit. Ajo Jugoslavi e kraljit u përfshi fal Hitlerit dhe ushtrisë trime të Gjermonisë dhe shpëtua. Tashti partizanët e Titës po e afrohen kufirit të Shqipërisë etnike, atje ku duhet të jemi sot ose nesër. Kosova jonë e lashtu e cëptuar, nesër ka për të bërë kasapane e komunistëve Jugoslav dhe qëtnikve sërbo-malazes, sepse për Kosovën e kundër shqiptareve gjithmoni janë bashkuar Treqi dhe Ibiri, e do të bashkohet qëtniku e drazhisti, Nedićevci e komunisti. Dhe ne vetëm të bashkuar rreth flamurit të Shqipërisë, të gjithë dhe pa tarafe e partina, mund të bëjmë ballë armiqve shekullor, e jo vetëm të ruajmë preqet e shtëpive tona, por edhe të bashkojmë Shqipërinë etnike. Vëllezër trima luftetarë, ju thrasë dhe ju pyësë, apo luftojmë si luftuan burra për vatanin, qoftë kralj apo ti ai. Sot është koha të përcaktohemi me vullnet e betim. Me zmasa, si zgjua bletësh, me plot entuziasm, skandaloj nga të rarat, shuplaka dhe thirjet, luftë, luftë. Mullaj Grizi e përmbylli fjalimin, por si një ushtarak i sprovuar. Pra, burra, t'i kapim armët me të tjahtën dhe të vrapojmë në kufirin e Shqipërisë. Eftojmë trima të malësive shqiptare. Fitoria jonë qëndrëm në disiplinën tonë, në ndëshmërin tonë, në moralin tonë shqiptarë të papërdosët, dhe ne bishmërim ushtarake të luftetarëve dhe udhëheqësve të grupeve luftarake dhe të kurëve dhe të shtabit drejtues të rezistencës që po e themelojmë në këtë kuvend. Vëllezër trima, gjaku ynë që po derdhet pamëshirshëm prej ushtrisë okupatorit Jugoslav, shpresoj ka për ta zgjuar mendimin e komunizmit shqiptar dhe të ushtrisë së Shqipërisë ndaj Rusit, ndaj dhënusit ton shekullor. Ata komunistë dhe ata ushtarë shqiptar herë të avonë do të zgjohen dhe do të na bashkohen në luftën ton të drejtë në rrugën ton të Perëndisë. Ata i thret gjaku fëmijëve dhe i grave tona, i thret gjaku i stërqyshkëve tanë. Eftojmë. A do të fitojmë luftën, komandant? E pyti shkoqër një luftëtar, mullaj Idrisi, por nuk i alergon të sytë nga pushka, të cilën e fshinte me dashuri dhe për lehmi. Komandanti ju përgjigj shkurt.
hum vetëm ai popull që nuk lufton për vatanin e vet. Çka është vatani më dhaj drejtë? Shtërnhyti në luftar, i lodhë, dhe gati për gjumë, por pushkën e shtërnë të fërë, me të dy në duar, që të mos i pinte në tokë. Vatan është Shqipënia, është toka ku lim, i pari jonë, ku i kini varët e babalare, ku Shqiptari është pashikuar djallë pas djallë, ku njeriu nga kadra unë gritë në dy këmë. I u përgjith, më dhe i drisë. Lejoni që të ftoj në rësot. E para, jemi betuar se toka të Shqipërisë etnike nuk do t'ja dërzojnë për së qalë, tam, asë një pushtusi. E dyta, gjaku yn ka për të qenë argumenti për kërkesa tona historike dhe arë për luftën e bive tam, që u lindën në kone këtyre luftrave për Shqipërinë etnike. Sepse, pas 20 vjetë, bitan kanë për të kërkuar gjakun e bërë.